Cilësia e dobët e betonit dhe e hekurit ka rënduar bilancin e pasojave të tërmetit të 26 nëntorit 2019 në Durrës, që tragjikisht i mori jetën 24 personave. Vurime nga Prokuria e Durrësit bëjnë dije se kanë administruar ekspertizat për cilësinë e betonit dhe hekurit në godinat e dëmtuara, nga ku ka rezultuar se janë nën standardin e kërkuar. Hetimet për këtë çështje janë në fazën e fundit dhe pritet që brenda muajit tetor dosja të shkojë në gjykatë, ku të pandehur do të jenë biznesmen, ndërtues, inxhinier, konstruktor dhe kolaudator. Këta shtetas, sipas prokurorisë, kanë konsumuar elementë të veprës penale, duke certifikuar ndërtime të cilat në realitet kanë qenë jashtë standardit dhe kushteve teknike të ndërtimit. Nga 17 arrestuar nga Prokuroria e Durrësit dhe 35 të shoqëruar pas tërmetjet e 26 nëntorit 2019, askush s'ndodhet në qeli, pasi drejtësia ka vendosur hetimin e tyre në gjendje të lirë dhe për 4 persona arrest shtëpie.